Kryohet për herë të parë në Itali proteza e lëngshme e retinës së syrit. Proteza e parë e retinës në formë të lëngshme është krijuar për herë të parë në Itali. Sipas medias italiane, kjo është realizuar nga Instituti Italian i Teknologjisë dhe lajmi është bërë publik nga drejtori i Qendrës për Neuroshkencën dhe Teknologji në Gjenova, Fabio Benfenati. A i tha se proteza formohet nga një solucion ujor në të cilin qëndrojnë nanogrimca fotoaktive. Grimcat zëvendësojnë fotoreceptorët e retinës së dëmtuar nga sëmundjet dhe plakja, që në disa raste mund të çojnë në verbëri të plot. Një retinë artificiale e lëngshme ka potencial të madh për të siguruar një fushë të gjerë pamje dhe një shikim të qartë, shpjegoi Benfenati. Në krahasim me teknikën e mëparshme, retina artificiale e lëngshme ka provuar të jetë në gjendje të rivendos aftësinë e neuroneve të retinës në një mënyrë më efikase, duke zënë vendin e fotoreceptuesve të dëmtuar.